بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، الاندريم الله باشا مشيرة ذا بكيمة الزوت تشوفش بمت دعشرين الله بتدرور محمد صلى الله عليه وسلم بفاميليا نتيت اتي تندرش من ذا شوكت اتي فسنك وذاسر تندروم ذا موتا ترسبكتورا prej lutjeve po ashtu të shpeshta nga i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam, lutjet të cilët pejgamberi alaihi salatu wasalam i thoshte shumë shpesh, është kjo lutje të cilën do ta trajtojmë tash. Enes ibn Malik radhiyallahu anhu na tregon dhe thot: "Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukthir an yaqul i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam shpesh shumë shpesh e ka thonë këtë lutje. Pra, kujdes dhe mësona këtë lutje: Ya muqallib al-qulub, thabbit qalbi ala dinik. O rrotullues i zemrave, forco ma zemrën time në fenë tënde. Dhot i thash: O i dërguari Allahut, na të kena besu dhe kena besu atë me të cilën ke ardhë. A friksohesh ti për neve? Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: Po, sepse zemrat janë mes dy gishtave, prej gishtave të Allahut azza wa xal, ai i ndryshon, i rrotullon ashtu siç don. Me një tjetër hadith, Shehr ibn Hushib e ka pyet nënën e besimtarëve, Ummu Seleme, ka thonë: Ja ummul mu'minin, o nëna e besimtarëve, cila ka qenë lutja të cilën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka thonë shumë shpesh, kur ka qenë sidomos tek ti? Ajo tha: Lutja që e ka thonë më së shpeshti ka qenë: Ya muqallib al-qulub, thabbit qalbi ala dinik. O rrotullues i zemrave, forco ma zemrën time në fenë tënde. Dhe thot: Un i thash: Ya Rasulullah, Ma aktharu duaik, ya muqallib al-qulub, thabbit qalbi ala dinik. O i dërguari i Allahut, ti pse kaq shpesh po thu këtë lutje? O rrotullues i zemrave, forco ma zemrën time në fenë tënde. Thot i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam: O Ummu Seleme, me të vërtet çdo zemër e birit të Ademit është mes dy gishtave, prej gishtave të Allahut azza wa xal. Faman sha'a aqama wa man sha'a azagh. Atë të cilin don Allahu e bën të qëndrushme, nëse atë që don e bën të lajthit. Dhe këtu Muadhi radhiyallahu anhu lexoi ajetin ku Allahu azza wa jalla na përmend një tjetër lutje e cila po ashtu është shumë me rëndësi që ta mësojmë: Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. O Zoti jon, kështu na mëson Allahu azza wa jalla që të lutemi: O Zoti jon, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana, mos na devijo zemrat pasi që na ke udhëzuar. Hadithi gjendet në Tirmidhi, në Sunenin e Tirmidhiut, dhe është i sakt. Pra e lutim Allahun azza wa jall që Allahu mos na devijon zemrat, lutim Allahun azza wa jall që të na forcon në fenë e tij, sepse kjo është gjëja më e rëndësishme në jetën e muslimanit, që ai të qëndroje i palënkundur në fenë e Allahut azza wa xal, që ai të ketë qëndrueshmëri në fenë e Zotit. Kjo është ndera më e madhe që e ka besimtarin nga Allahu subhanahu wa taala. Prandaj, siç na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, duhet edhe na të ndjekmi udhëzimin profetik, sepse ai është më i kompletuar. Ai i dërguari Allahut është shëmbulltyra jon, është mostra jon. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, me vërtet tek i dërguari Allahut Muhammed sallallahu alaihi wasallam, pra e kemi shëmbulltyrën më të mirë thot Allahu subhanahu wa taala. Dhe ai e ka lutur Allahun shumë shpesh me këtë lutje: Allahumma ya muqallib al-qulub, thabbit qalbi ala dinik. Walhamdulillahi rabbil alamin. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.